Në lajme ndër tjera do të ndiqë një partit politike në Shqipëri perceptohen si më të korruptuarat e rajonit. Rezultati është bërë publik nga barometri opinionit publik për 2018-ën. Nis rikonstruksioni i urës së dëmtuar nga përroi i Gjokanës në rrugën nacionale. Prefekti Alia i tërhoqi vëmendjen bashkisë. Bashkia Saranze pse sezon turistik ka nisur të merret me shtrimin e rrugëve të brendshme, të cilat pretendohen se afën tjetër do të përfundojnë. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epiplo.dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues, televizioni Kanal 7 në edicionin informativ. Partitë politike në Shqipëri perceptohen si më të korruptuarat e rajonit. Rezultati është bërë publik nga barometri opinionit publik 2018. Partitë politike, gjyqësori, dogana dhe sistemi shëndetësor perceptohen nga shqiptarët që ka nivelin më të lartë të korrupsionit ndër vendet e Ballkanit Perëndimor. Konkluzioni ka dalë nga barometri opinionit publik të vitit 2018. I publikuar së fundmi nga Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal, mbi 6000 anketuar nga Shqipëria, Bosnia Hercegovina, Maqedonia, Kosova, Malizia e Serbia, u është drejtuar pyetja: në çfarë mase ju bini apo nuk bini dakord që kategoritë e mposhtme në ekonominë tuaj janë të ndikuara nga korrupsioni? Ku në kategoritë përfshiheshin partitë politike, sistemi gjyqësor, doganat, mjekësia e kujdesit shëndetësor, parlamenti, policia, media, zyrtar publik, sistemi edukimit, sektori privat, OIF-t, ushtarakët dhe institucionet fetare. Nuk ka asnjë habit që shqiptarët mendojnë se kategoria më e korruptuar në vend janë politikanët, me një indeks prej 88 pikësh, që është më i lartë në rajon për të gjitha kategoritë. Ajo që nuk kuptohet është pse shqiptarët sërish i votojnë këta politikanë. Shtetet e tjera të qytetarët të cilët mendojnë se politikanët detyrat janë të korruptuarët janë Bosnia me 83 pikë, Kosova 82, Malezizët janë Ballkanët si që mendojnë se politikanët janë më pak të korruptuar. Shqipëria kryeson edhe për perceptimin e qytetarëve për korrupsionin sektorin gjyqësor me 87 pikë, i dyti është Bosnia me 81. Shtetësit e Kosovës kanë mendim më pozitiv për gjyqësorin të ndjekur nga Malezizët. Kategoria e tretë ku kryeson për korrupsion është shërbimi mjekësor dhe shëndetësor me 82 pikë. Edhe në këtë kategori na ndik pas Bosnia me 80, ndërsa opinioni më pozitiv për mjekët kanë kosovarët. Nuk ndryshon shumë perceptimi as për doganat që janë të katërtat më të korruptuarat në vend. Sipas opinionit publik, por sërish kryesojmë në Ballkan, Shqipëria ndiqet nga Bosnia në fund vjen Kosova. Për kategoritë e tjera, perceptimi për korrupsion të ulët, teksa shumë i lartë në Bosnia, duhet bërë që Bosnia të rezultojë me nivelin më të lartë në total të këtij tregusi ndër Shqipëria, ndërsa Shqipëria është entiteti i dytë. Kategoria më pak e korruptuar në Shqipëri janë institucionet fetare, 21 pikë. Krejt ndryshe është perceptimi për fenë vendet e tjera të rajonit, që nuk e shohin me aq pozitivitet sa Shqipëria, sidomos në Bosnjë me 61 pikë. Raporti thekson se Bosnia dhe Hercegovina kryeson tabelën e perceptimit të korrupsionit me një përqindje të lartë të anketuarve, që raportojnë rreth praktikave korruptive në të gjithë kategoritë institucionale të anketuara. Së bashku me të anketuarit nga Bosnia Hercegovina, individet nga Shqipëria kanë më shumë gjasa të perceptojnë partitë politike, gjyqësinë, doganat, shërbimet mjekësore dhe shëndetësore si më të korruptuarit sesa pjesa tjetër e rajonit. Në të rësi barometri Ballkanit për opinionin publik vlerëson se besimi dhe kënaqësia e publikut, ndërsa është ende poshtë mesatarit, po vjen rritja. Në periudhën 2014-2017, indeksi besimit publik është rritur nga 35 në 42, duke shfaqur një tendencë që ngjall optimizëm për të ardhmen, thekson raporti. Shqipëria qëndron në mbi mesatarin e rajonit me një indeks prej 44 pikësh, duke lënë pas Serbinë 42 dhe Bosnën që ka këtë tregues mjaft të ulët në vetëm 31 pikë, duke ndikuar në performancën e gjithë Ballkanit. Nisi rikonstruksioni i urës së dëmtuar nga proi Gjokanës në rrugën nacionale. Prefekti Astrid Alia i tërhoqi vëmendjen bashkisë. Gjirokastrit ende kujtojnë si të ishte sot përmbytja e proi të Gjokanës, i cili bllokoi qarkullimin në rrugën nacionale pranë varezave të qytetit. Për këtë arsye tashmë ka nisur investimi në urën e dëmtuar, e cila sipas prefektit Astrid Alia, këto punime po bëhen pas kërkesave të vazhdueshme të prefekturës. Prefekti Alia nuk nguroi as si të rishte vëmendjen bashkisë së qytetit si pronare këtyre segmenteve të ketë në vëmendje. Atëre, siç jeni dieni, ky vit ka qenë çik i vështirë për sa i përket prurit të mëdha që kemi pasur dhe dëmeve që kemi psuar, sidomos në këtë rrugën kryesore. Dhe një nga këto dëme që ka qenë masiv, që ka qenë problematik, është dhe ky te proi Gjokanës,
të cilët po e shikojmë është një kërkesë nga ana e prefekturës, nga ana jonë, dhe menjëherë firma Salillari, e cila është po e bën këtë punim, e mori në konsiderat duke patur parasysh edhe vështirësitë që u krijuan gjatë këtij viti, dhe siç e shikoni jemi në fazën përfundimtare të pjesës së parë të punës ku është mizuruar, si do është ajo që do të ndërtohet. Pra këtu do të ndërtohet një ur, pra nuk do të jetë më një tombino siç ka qenë, e cila kishte një sipërfaqe rreth 3 metra katror dhe prurit që vinin nga lart ishin e pamundur për të kaluar, por sot ajo kthehet në një hapësirë rreth 8 me 2 rreth 6 metra katror, kështu që do të ketë një rreth 8 fish hapësira e kalimit të ujrave së bashku dhe me këto mbeturinë të cilat janë, si thosh, pjesë që ne parashikojmë në të ardhmen. Por unë mendoj që kjo punë që po bëhet nga ana e Salillarit për të përmirësuar këtë segment ose këtë ur, do doja që me këtë rast edhe Bashkia Gjirokastër, e cila është pronare e këtij territori, për sa i përket kanaleve që vijnë nga lart dhe nga poshtë për pastrimin e tyre, do doja që të ishin pjesë dhe në projektet e saj për këtë vit dhe për vitin e ardhshëm, pra të shikoj përmirësimin e këtyre, e cila do të bëjë të mundur, si thosh, njëherë për gjithmonë lehtësimin e kalimin në këtë segment. Është për të theksuar se kjo urë që po bëhet tani do të ketë dhe ansore për kalimtarët, pra përveç rrugës që do të jenë mjetet, do të jenë dhe trotuarët, e cila do të mundsoj kalimin normal të këtyre të njerëzve, aq më tepër që këtu jemi në një zonë ku është një zonë e varrezave të qytetit që patjetër do të ketë një qarkullim të dëmtuar. Po çfarë do të përmbajnë këto punime përveç se rikonstruksionit të urës? Inxhinieri firmës që po kryen punimet, Donald Hasani, jep më tepër detaje rreth punimeve. Për sa i përket tombinos boksit 8 me 2 gjysëm, jemi në fazën e gërmimit, po vazhdojmë me gërmimin. Po vazhdojmë më pas me shtresa dhe me nën shtresa dhe më pastaj me armaturën, vendosjen e hekurit edhe me përfundimin e saj. Nuk është, do të them, për momentin ky boks është funksion edhe i riabilitimit të rrugës, prej postoblokut deri në dalje të Lazaratit, i cili do ketë përsëri ky aks rrugor, do ketë një riabilitim. Janë të dy të ndërthurur me njëri tjetrin. Besoj se shumë shpejt me punimet që po kryem dhe me mobilizimin që do bëhet dhe për riabilitimin e rrugës, gjithë kjo pjesë do përfundohet. Bashkia e Sarandës, dhe pse sezonin turistik ka nisur, të merret me shtrimin e rrugëve të brendshme, të cilat pretendohen se do të përfundojnë brenda javës. Sezoni turistik ka hyrë në kulmin e vet, por duket se Bashkia e Sarandës ende vijon punën. Sipas burimeve nga ky institucion, në kuadër të sezonit turistik Bashkia ka filluar punën për riveshjen e disa prej rrugëve të qytetit, që sipas saj është për një imazh dhe kushte të denja për një qytet turistik. Gjatë ditës së dëshme, punimet ishin vendosur në rrugën Bishëtitoren. Projekti financohet nga Bashkia e Sarandës dhe pritet që ditë vijim të fillojë puna edhe për rikonstruksionin e rrugëve të tjera të dëmtuara. Ndërkryetari i bashkisë Krishaq Kiço tha se investimi bëhet për të paraprerë sezonin të mirë turistik, duke përfshirë një pjesë të mirë të rrugëve të dëmtuara, si rruga e parë, rruga e pesë, rruga Jonianët apo rruga e varrezave të dëshmorëve. Në bazë të miratimit të buxhetit të këtij viti, ne kemi parashikuar edhe riveshje të rrugëve kryesore të Sarandës, kemi parashikuar një fond prej 5 milion lekë të reja, edhe jemi duke i riparuar tani. Kemi menduar që rrugën Jonianët të kalojmë komplet një tapet kësaj rruge që ishte e amortizuar, gjithashtu edhe riparimin e pjesëve të dëmtuara në gjithë të pjesët kryesore të rrugëve të Sarandës. Gjithashtu do vazhdojmë edhe me rrugën që është rruga e Vilës, që quhet, e cila është totalisht e amortizuar. Kjo u bë për shkak se edhe të ndërhyrjeve që janë bërë të herë pasershme nga ana e ushqyerjes kanalizimeve të Sarandës për të riparuar defektet që kanë ndodhur, dhe në këtë mënyrë ishte shkaktuar problematik me prishjen e rrugëve. Kështu që për të paraprirë edhe një sezoni turistik të sa më të mirë, ne kemi bërë edhe riparimin e këtyre rrugëve. Gjithashtu javën që vjen do vazhdojmë me vizimet e rrugëve dhe kështu plotësohet një pjesë e kërkesave për sezonin e sivjetshëm turistik. Javën tjetër me vizimet e rrugëve pritet të përfundojnë edhe punimet. Përqendrohemi këto momente zhvillim më të fundit në rajonin dhe botën.
Përgjigjësi kryes për negociatat e largimit Britanisë nga Bashkimi Evropian, David Davis, sekretari britanik për Brexit, ka thënë tërheqjen. Davis e mori detyrën 2016, ndërsa largimi i tij vjen disa ditë pasi kryeministja e këtij vendi, Theresa May, ka siguruar mbështetjen e kabinetit qeveritar për planin rreth Brexit, pavarësisht pretendimit nga kritikët e saj se i njëjti ishte i butë. Në letrën e tij dorëgjes, Davis ka thënë kryeministit May se trendi aktual i politikës është duke bërë çdo herë më pak të dukshme idenë e Britanisë do të largohet nga Bashkimi Evropian doganor dhe tregu i vetëm. Ai ka thënë se nuk beson se qasja negocuese e qeverisë nuk do të kryejë mundësinë e nisjes së kërkesave të reja për koncesione nga Brukseli. Drejtimi i përgjegjshëm i politikës do të na dërgojë neve në një pozicion të pafuqishëm dhe ka mundësi që mund të jetë i pashmangshëm, është prehur ai. Në përgjigje drejtuar Davis, kryeministja britanike ka thënë se nuk pajtohet me përshkrimin që ai ka bërë politikës për të cilën janë pajtuar paraprakisht me kabinetin të premten. Ai ka thënë se të ketë ndjerë keqardhje për lakimin e Davis, mirëpo ka falendëruar atë për gjithçka që ka bërë në formimin e largimit tonë nga BE-ja. Policia britanike ka nisur tani hetim për vrasjen pasi një grua që ekspozuar nga agjent nervor në Vishop në Wiltshire vdiq. Dawn Stugges, 44 vjeç, vdiq në spital mbrëmjes së dirës pasi u sëmur në 30 qershor. Charlie Royley, 45 vjeç, po ashtu ishte ekspozuar ndaj agjentit nervin në Aliceburg dhe është në gjendje kritike në spital. Kryeministja britanike tha se ai ishte shokuar nga vdekja që vjen pas elmimit të Sergei Skripal dhe vajzës tij Julia në Salisburg. Ekzaminimet mjekologjore i Stugges dhe nga Dorrington pritet të zhvillohen te familjet e sa është informuar, tha policia. Hetim po udhëgjet nga detektiv të policisë antiterrorizëm dhe 100 agent po punojnë për këtë rast bashkë me policë lokal të Wiltshire-it. Ata duhet ende të kuptojnë se si Struge dhe Romli janë ekspozuar ndaj agent nervor dhe pse testet kanë konfirmuar se ata kanë prekur një send të kontaminuar në duart e tyre. Është një oficer i policisë ishte ekzaminuar në spital pas dyshimet se ai mund të kishte rënë në kontakt me Helmin, është lënë i lirë. Matteo Salvini do ndërmarrë një tjetër masë shtrënguese për bllokimin e fluksit të emigrantëve klandestin që mbrish do dy nga Afrika dhe Italia. Ministri i Brendshëm vendit fqim pas mbylljes së portit italian për arnitë organizata humanitare të impenjuar në operacion të kërkim shpëtimit të emigrantëve mesdhe, ka vendosur mbylljen e porteve dhe për arnitë e misionit ndërkombëtar. Salvini tha të dielën se Italia do të kërkojë në samitin e ministrave të Brendshëm të bëjë mbylljen e porteve për arnitë të gjitha misionet ndërkombëtare që aktualisht operojnë në mesdhe. Qeveria italiane të 5 viteve të fundit kanë firmosur marrëveshjen bashkinë evropiane që lejon të gjitha arnitë e misionet ndërkombëtare të zbarkojnë emigrantë Itali, por me qeverinë e re gjërat do ndryshojnë. Është e papranueshme gjithë arnitë e misionit ndërkombëtar mesdhe të kërkojnë zbrakimin e emigrantëve në portin italiane, u shpreh Salvini. Përmbytjet dhe rëshqitjet e dherave kanë marrë jetën të paktën 60 jetë njerëzve që kanë lënë dhjetra të tjerë të zhdukur në zonën perëndimore të Japonisë. Shumë disa viktima regjistruan prefekturën e Hiroshima, e cila është goditur nga shira dhe rëmbyshëm që prej sejntes. Qindra shtëpia janë dëmtuar, rreth 1.5 milion njerëz janë urdhëruar të braktisin shtëpitë e tyre, ndërsa dy fishi i tyre u këshilluan të largohen. Autoritetet thonë se në gjitha gjasat, kjo do të jetë fatkeqësia më e rëndë nga moti që ka parë ndonjëherë Japonia në dekada të tëra. Kryeministri Shinzo Abe tha se autoritetet janë përballë me një garë kundërkohës për të shpëtuar evakuuar njerëz. Mira forca policie, zjarfik dhe ushtar po marrin pjesë në operacion kërkim shpëtimit. Disa prej viktimave varrosur të gjallë në rëshqitjet e dherave, siç raporton agjencia lajmeve Kyodos. Në qytetin e Moyotamas, rreth 600 km perëndim të kryeqytetit Tokyo, mes mëngjesit të sëprimit dhe mëngjesit të së shtunës, ka rënë 583 mm shi, ndërkohë sipas agjencisë meteorologjike të Japonisë, pritet të tjera rreshtje gjatë ditës së ardhshme. Edhe Kyoto, një qytet rreth 300 km në lindjet e Hiroshimës, është prekur nga rreshtjet e jashtëzakonshme. Banorët lokalë janë shprehur për faqen japoneze të internetit Japan Times se kushdo që jeton buzëllumit duhet të bëhet nervoz për shkak se sezoni i tajfuneve është thjesht në fillimin e tij. Duke në pas zhvillimet nga rajonet e bota, përqendrohemi sërish me informacion. Në vend, problem me kullota në bashkinë e Finiqit ende s'ka marrë zgjidhje. Banorët akuzojnë kryetarin e bashkisë. Pak kohë më parë, blegtorët e fshatit Cervikovis të Finiqit akuzuan bashkinë se i ndante kullotat kundrejt rushfeteve, personave të zonave të ndryshme, ndërkohë që mësohet se problemi në fjalë nuk ka gjetur zgjidhje. Pronarët e Baçove që marrin qumshin dekadat në të njëjtin shqetësim e ngritën edhe në takimin që patën me kryeministrin Rama, ku akuzuan drejt për drejt kryebashkiaku Leonida Christo. Kryeministri premtoi se do dërgonte një grup kontrolli për të verifikuar rastin e bërë publik nga fermerët e bashkisë Finiq, por deri tani nuk është marrë asnjë mas. Fatmir Mehmeti, një blegtor i zonës, shprehet se si ai dhe blegtorët të tjerë po përballen me të njëjtat probleme, duke akuzuar kreun e pushtetit lokal, i cili kullotat të tyre u ajë personave të tjerë. Kryetari kur vajta unë zi, i thash, i fola mirë dita. Më tha, i thash për ankesën time, ku është i qumëshin, më tha mua, ku e qanë qumëshin, i thash, të sotiri. Po, të sotiri. E thonë për barin e dimrit. Për barin e dimrit. A i, dhe bari që mirja unë dhivër, mirja një parcelë, për një qikok dele. Ati e kishë vajt një
nga Divri, një Vasil dha jua. E ka prerë kontratën time. U mora vesh atje, u bëja kërkesën e bajtë Dimlit që çova të tëra dokumentat. Ose muaj që filan parcelë ka prerë filani, ti s'mer barë. Nga anë tjetër, kryetari i bashkisë Finiqi kontaktuar, mohoi këtë akuzë. Bashkia ka një zyrë të posaçme që merret me pirë dhe kollota, edhe me seriozitet, bën punën vetë. Dhe sa për sa i përket kësaj që po më punë, kjo është një vazhdimësi e shpifjeve të radhës. Blektoria është ndër të paktat mjete mbijetese për banorët e fshatit Cerkovic. Përqendrojmë këto momente tek parashikimi i motit, ku grafika na njeh motin për 3 ditët në vijim. Eurocaster.com dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Eurocaster.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e modit përfundojmë këtë edicion informativ në shoqërinë e programit vim bashkë miru pafshi. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.com.